Po vrisja mendjen, thash, si është quajtë kooperativa këtu përpara në Divjakë? Mao Zedong. Mao Zedong ka patur. Mao Zedong, ta thash 20 herë. Krutja e ka pasur Stalin. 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 Qa bori ka qenë më? E, ai po. Po sikur, sikur, ë? Po. Sot, të ishte prap kooperativ. Emrin e kujt ujdesi do t'i vinim ne Divjakës sot? Mo qeshti se është punë e rëndë kjo që po them unë. Këtë kujt? Kush qa që? Po s'ka re asnjë. Po gjej një, he! Emrin tim jo njëherë, harrojeni. Këtë vëm. Ha më çupa ndizeni. He më e këtë edhe. Nuk e dim. Nuk dim si të themi. Mirë, mos thuaj. Asnjë nuk e meriton. E po, Nejse, Unë them kështu që ti meshe të gjithë. E, pa shu s'bëhet pastaj. E, po si u ta bë bëjmë? ashtu Ta mirë. bëjmë parlamentit. Kooperativ, parlament. Po nuk bëhet. djo, Kooperativa ka qenë Mao Zedong. po. Jo, jo, nëse kemi pas Mao Zedong. Ka sot emrin e kujt do t'i vinim nëse do kishim mundësi. Ta bënim dhe një kooperativë, emrin e kujt politikani do vinim ne. Sali Berishës. Qa thot ai mo, qa thot ai? Rriti tash, pa kooperativë. Pra, ky është i tmerr. Me mishkonja mirë, keni qenë, ka mishkonja më? Apo s'ka më? Aty ku jemi ne s'ka mishkonja. Ka, kene nuk ka shumë. Nuk ka shumë. Jo, nuk ka. Ka, plot. Ka, ja, thot, atë shi. Zonja, shoh si pas ke fjetur këtë sonde. Mos nga mushkonjat? Por myzeqia nuk është hambari mushkonjave. Ka punuar me naftën, gjithë kohës. Kam Ju veç, çfarë punë keni bërë? Hiç, shtëpi e kam mbajtur. E ke mbajtur në shtëpi gruan? Gruan vetëm shtëpi e kam mbajtur. Se kam çuar në punë fare. Zonjë, dy herë respekte që ja ke mbledhur burrit. Se, kush? Kështu i dua gratë. E gjithë botën të kërkosh si gratë tona nuk gjen. Mishkonja keni? Jo, jo, nuk kemi. Nuk kemi. Një natë vetëm ka ardhur. Një mishkoj? Vetëm një natë edhe turm. E, atë natë? Atë natë vetëm. Nga erdhën ato të shkretë? Jo, s'kim pas nuhet. Mos i ka shkarkuar ndonjë? A kanë ardhur me autobus apo ka? Bën makinën në botë me që të humbë. Atë natë mbani mend ju. Atë natë. Ka ca, po qeveria po shet kënina, mirë po mileti nuk do t'i blej. Çfarë pastaj ka qeveria? Po të punosh ka. Çfarë punoni këtu? Shumë mirë. Të shet. Po. Edhe ju shisni. Po shes, po një produkt tjetër. Treg me viç, me mish viç. Mish viçi. Po. Këtu Divjaksit marrin ndonjë gjë? Divjak është pazari më i mirë. Më cilësor. Më Divjaksi. Si mund ta dallojmë një mish të mirë? Pra, si gjeta një kas. thua se do ta Ja ta them unë. Ha zonjë, ha se. Një mish i mirë, Ha. që është mish vendi, në qoftë se e ther atë dhe e ke për shitje, ai duhet të ketë një ngjyrë rozë të ëmbël. Si buza jote. Woman, kështu quhesh. Jo. Si e ke emrin? Unë Diana. Ose Diana. Business woman. Business woman. S'të kuptoj. Tregtare pra. Tregtare, po. Pra, business tregtare. woman. Po. Si quhesh? Adriana Kiptiu. Business woman thuaj. Po, pra business woman. U shua në mësime. Le kjo anglishtja e ka dobësuar fare. Unë jam nga fshati i ri socialist Allkaj. Si e ka patur emrin kooperativa jote? Kooperativa bujqësore Qemal Stafa Toshkës. Tani problemi qëndron këtu. Nëse ne do vinim një emër të një politikani sot këtu, kooperativës, ta kishim kooperativë, e ndërrojmë. Emrin e kujt do vinim? Kujt politikani? Saliut. Hajde, hajde. Hajde provoje një. Jo Sali. Kë do t'i zëmë? Po as njëri as tjetri, ju na mos edhe në shok me njëri mbrapa kurrizit. Kush është kjo? Po thuaj me Edi Rama. Po Edi mirë, po Nuku. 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 E gjeti. E gjeti, ajo është. E do të ti Edi. Edi Rama. Po, si mor, po. Mishkonja keni? Sa tush. Kini. Sa tush. Me kile. Me kile. Ja u pin gjakun dhe ato. Përveç mishkonjave, kush ja u pi gjakun? Tash i pensionet në ngri. Këtu në Divjak s'ecën fare. Nuk ka. As këndojnë, as vetë më për punta. Nuk ka populli më. S'këndojnë, a këndojnë vetëm?